Mi mbrëma dhe mirë se vini në Real Story. Pak ditë më parë, Parlamenti i Shqipërisë miratoi ndryshimet që duhet jenë të fundit në kodin zgjedhor që lidheshin kryesisht dhe specifikisht me votën e emigrantëve. Ishin disa amendamente të cilat u diskutuan për një kohë gjatë, një moment u duk sikur kishte një farë rezistencë nga ana e Partisë Demokratike, por në fund gjithçka kaloi mirë. Pra, le të themi në këto zgjedhje do të kemi një risi pozitive. Për herë të parë, emigrantëve, pra diasporës tonë, të re, do të jepet mundësia të marrin pjesë drejt për drejt edhe në vendimarrjen e vendit. Kanë vendosur prej 3 dekadash ecurinë e ekonomisë vendit dhe kanë shpëtuar këtë vend nga kriza të thella ekonomike dhe financiare, duke filluar nga ajo e 91-shit për vazhduar më pas tek ajo e 97-s, por le të themi dhe ajo e 2008-s që kapi gjithë botën. Shqiptarët shpëtuan për shkak se gati 2 milion shqiptarë që jetojnë jashtë kontribuan për familjet e tyre dhe vazhdojnë të kontribuojnë në ekonominë e vendit me remitancat e tyre. Dhënia e të drejtës votës nuk është temi një nder që po i bëmë, është një drejtë që ishte mohuar dhe nga pikpamja kushtetuese atyre për i vitit 1991 këtej. Gjithsesi, kemi një lajm mirë pa asht, bolla është kjo mjaft. Ka ndërkohë gati 200.000 emigrantë, të cilët apo shqiptarë që jetojnë jashtë, më saktë, s'dua ta përdor shprehjen emigrantë që jetojnë jashtë dhe që kanë regjistruar veten e tyre, por ka patur edhe probleme shumë, 10 tjerëve u janë refuzuar. Mazhoranca e majtë ka mbajtur një qëndrim tjetër ndaj diasporës, vite më parë organizuan dhe samitet e para, u premtua që ata do të përfshiheshin edhe në vendimarrjen e vendit. E megjithatë, pjesëmarrja e tyre në vendimarrjen e vendit është modeste. Gjithsesi, njërin prej tyre kam sot ftuar, deputetin socialist Lavdrim Krash, i cili është padyshim deputeti diasporës të parasiteti socialistë. Më mbrëmë Lavdrim, faleminderit që më mua sot. Martin Legën kam sot programin, mbrëmë Martin, faleminderit që më mua sot. Në fund fare kam një person cilin e kam njohur pikërisht nga samitin e parë të diasporës që u bë, Anila Hyka, më mbrëmë Anila. Faleminderit na që të kem në program sot. Besoj nga ai samiti i parë, kanë kaluar disa vite apo jo, si e shikon me disa saj që u tha që u premtua dhe këtyre që po realizohen. Nga samiti i parë tek i dyti, domethënë, u premtua ministria, u bë ministria në samitin e dytë, u ndërtuan disa institucione. Vota ishte e fundit dhe aty e kuptojmë që pati shumë vështirësi për ta implementuar, domethënë për ta shtyrë përpara. Nuk ka qenë e lehtë, ka qenë një proces i gjatë me një hap para, po them 2 hapa mbrapa, për shkak të mesazheve që na jepnin që jo po është e vështirë, jo po pse duhet votoni ju, hajdeni votoni në këtu ku jemi, domethënë në Shqipëri, dhe fakti është që dhe në zgjedhjet e kaluara u miratu ligji nga parlamenti dhe në fund fare, domethënë, ju la 6 muaj dhe ishte i pazgatueshëm. Pra ju thoni që është një hap pozitiv gjithsesi kemi dhënia e mundësisë. Është një hap pozitiv me gjithë vështirësitë që hasi, duke e shtyrë, domethënë, deri në minutat e fundit dhe duke lënë një hapësirë shumë të shkurtër KQZ-s, pra gjithë, jo vetëm KQZ-s, po çdo grup interesi që në një proces kaq të madh dhe të kompleks, ku e gjithë përfshirja, domethënë gjitha etapat janë bërë në kohë rekord dhe për këtë unë do të them që për t'i hequr kapelen faktikisht KQZ-s në formatin që e kanë bërë dhe ai shpejt sa është bërë. E vërtet, zoti Celibashi e kishte edhe si sfidë personale, thonë edhe në biseda private që ne kishim, mezi po priste dhënien e mundësisë ligjore për t'u impenjuar, gjithsesi vështirësitë teknike nuk kanë munguar. Por Lavdrim, ti duhet ndihesh mirë vetë personalisht, pastaj si profesionist politik të pyes prapun, po vetë personalisht duhet ndihesh mirë, pasi është gjëja më e mirë që më ka ndodhur mua për 4 vite në politikën aktive këtu në Shqipëri. Mua më pëlqeu fort në fakt hyrja që ju i bët, sepse realisht diaspora shqiptare për 35 vite është shteti i munguar social i Shqipërisë. Është ajo që ka bërë ato gjërat cilat shteti ka qenë i pamundur në raste të veçanta edhe pa patur dëshirën për të bërë ata që ka detyrë në fakt për të bërë ndaj detyrim kushtetues ndaj taksa paguesve. Dhe në këtë sens, arritja më në fund e votës së diasporës është një arritje historike. Unë nuk duhet bëj politik, por fakti është që në Shqipëri për të paktën 20 vitet e para të demokracisë, që për fat keq u shoqërua me largime masive të shqiptarëve jashtë Shqipërisë, pak është folur për diasporën, për të mos thënë as pak. Ndërkohë,
knajsia ime personale është që për 3 vitet e fundit sidomos është folur dhe diskutuar jo thjesht për votën e diasporës, por edhe për raportin që duhet ketë shteti jam me diasporën, kudo që është, shumë më shumë se sa në 30 vitet para rendës. Besoj do flasim për këtë, Anila nuk duhet të jetë fort e kënaqur te kjo pjesa, por gjithsesi Martin ta fillojmë me pjesën e mirë. Përfshirja e emigrantëve, pjesën e mirë për ne, si shoqëri, nuk besoj që është aq e mirë për politikën, sidomos për faktin që në Shqipëri kemi një klasë politike tashmë veterane, po përdor një term pozitiv, jo negativ, po është veterane. Të vjetër më saktë. Mi, oke, dhe theti, nuk e thash unë. Po veterane dhe për shembull përveç tjerave, gjatë themi udhëtimeve të mia kam ndeshur me politikanë majtas të djathtas që kanë filluar fushatën e takimet me diasporën dhe gjithë konvergojnë në një pikë. Ç'na u desh që u dham tyre këtë të drejtë. Pra le të themi klasa veterane politike shqiptare është lëkund, jo, shejk, se nuk e përkthej dot tamam shqip nga anglishtja. Pra i ka lëviz pak toka në këmbë, edhe në sensin pozitiv, që tani duhet lëvizin më shumë, duhet bindin emigrantët, duhet i zgjojnë ata, duhet i informojnë, sepse ata njerëzit që jetojnë jashtë kanë standarde të tjera, edhe jetesa në një këmbvështrim tjetër të gjës, nuk e kanë siç e kemi ne këtu. Nuk kanë interesa direkte të lidhura me politikën. Padyshim sepse diaspora është në disa nivele, domethënë, imagjinojeni diaspora përbën që nga njerëzit që kanë ikur 35 vjet përpara, në vitet 90, në periudha të ndryshme, ku ka pasur një ndër periudhat më skandaloze që ndodhin në Shqipëri 97-a fjala vjen, 96-a me zgjedhjet 97-a sidomos, më tej kanë ndodhur sigurisht migrimit të tjera, si pas tyre periudha dhe... Kemi edhe këtë migrimin e hershur të fundit, të 15 viteve, 10-15 viteve të fundit, pra që nuk kanë ikur... Të 10 viteve të fundit... Po, për që nuk janë, se kanë ikur, sepse s'kanë pas buk në hanë, po kanë ikur për arsye tjera, është një imigracion më... Arsyet e ikjes... Më kualitativ. Politika i përdor si pas interesave të veta. Qoftë djathtas, qoftë majtas, fundja, por do të kemi parasysh faktin që në shoqërinë e hapur, emigracioni është një fenomen normal. Përveç rasteve kur ikën nga politikisht fjala vjen, kur regjimet janë diktatoriale tjera, gjë që nuk lidhet me Shqipërinë. Sigurisht, janë një masë shumë e vogël që ikin për arsye të trusnisë politike apo problemeve tjera, të tjerët janë, mendoj unë që janë për shkak që Shkërkoj një kualitet më lartë jetese, nga arsimi fëmijëve, tek shërbimi shëndetësor, te kushtet e punës, te drejtat. Se cili për ne është i prekur nga një lloj imigracioni. Dikush e ka në familje, shumë në familje, kushëri të afërt, të njohur e tjerë. Unë kam ndër këta që kanë ikur edhe vitet e fundit. Vitin e fundit, një vit që ka ikur një nipi im dhe ka pas punë këtu, ka pas punë gruaja vetë, mirë po ka ikur për një punë më të mirë dhe e ka gjetur në Gjermani. Në Stuttgart jeton, punon si zotëri dhe sigurisht merr një rrogë të mirë, ka punësuar edhe nusën. Pa i do votoj? Problemi i votës është ndryshe, unë nuk e di nëse do votoj apo jo, sigurisht që ai do të votoj me sa di unë, por për më tej pasaj, kur kalojmë tek vitet, ky është një problem. Sepse ata që kanë ikur prej kohësh, unë mendoj që kanë fituar një lloj imunitetin nga politika shqiptare, po thuaj se janë përshtatur. Po si e shpjegon ti faktin që janë të paktën sipas Selibashit që unë besoj kur flet për çështje elektorale, sa është merr edhe me sondazhe etj, pra ka qenë në dy krahët e barrikadës, ka qenë politikan, ka qenë edhe në KQZ. Ai thotë numri, raporti, ratio i atyre që po regjistrohen, po shprehin vullnetin për votuar është. Pra nëse do të shëndodhë më herë, po mund të isim dhe për 500-600.000 veta, se ata që regjistrohen, pra duan të votojnë. Pra janë njerëz që duan votojnë, nuk është thjesht një regjistër formal, ku ca votojnë, ca nuk marrin pjesë. Pra flasim për 200.000 veta që tashmë janë regjistruar, pra 200.000 veta
lavdrimi e di tashmë, se ka ca vite në politik. Unë të gjithmonë, nëse kalon shifra 100.000, flasim pastaj për një rezultat të pa parashikueshëm se çfarë mund ndodhi me votën këtu. Pa dyshim, kjo është surpriza, unë kam thënë këtu që nuk i kalon 100.000, nga 70 deri 100, dhe kjo është një surprizë, regjistrimi i më shumë se 100.000 veta, fjala vjen. Nuk e di sa do jetë numri deri në fund, por mendoj që krijon një premis për të ndryshuar balanca elektorale. Por, do të kemi parasysh edhe një fakt tjetër.